Po të në replik jo më, në lanë me folë. Me qenë e vërtet, jo mërë kur të bëhen fëmi me ta, ta bëjnë shqiptar. Edhe i kundër, a ki pas Skënderbeu, e kanë çu Turqi, po s'ka mujtë ku gjo mi bo. U kthy, apet e kanë mbrojt vatanin e vet. Me mujtë që shtu me bo, po s'muna. Sepse unë, fundi, apo thu ti që shtut, mirë e ke, baje që shtut, thuj se po. A mune e di që nuk është e vërtet. Edhe ka me dal, kur dali për këtushit, unë besoj që ka dal video, ky e din, po s'po tregon, edhe ma tha gruje që ka dal zonja, edhe ka dal e zotniu, u shqaru gjithë shka, ri rat. U shqaru gjithë shka. Jo, Ama ti, kime, a di qysh kime pas, qyre, qyre, apo më dëgjon? Qështu ta e ke kokën që tash? Kur del e vërteta, kur ka me dal me fakte, krejt. Me çfarë fakte? Me dhe, ki me shku kokën kështu, edhe pres prej teje me më kërku falje. Na, kur dalim jashtë, të qyrim ato. A dënën po dënë mi a bua? Borno? A dënëna? Çka? Pa tjetër, a dënë ka me dal ai djali axhës me tregu historinë, ka me dal, aja ka dal vetëm, edhe ai djali axhës, pisi, e kushërit largë kam, po apet djali axhës, është fisim. Është edhe unë jam fis Bytyqi, po ky është e katërta apo pesta dorë, thirrmi për dekje, thirrmi për darsëm, çfarë do që ndodh, janë aty, jemi aty. Me qenë se Bela është shumë burri mirë, baba e ti, shumë është burri mirë, por e ka një djalë që katastrofë, që mi bo tash? O vllai madh, janë edhe sa Ama gjëra këto ti që ki thënë, Nuk e besoj këto, edhe, unë dëgjo, nuk e besoj. edhe, po ti ku, Je tu më fol fal, kot, se ku je tu besoj. kap ti që kjo? Nuk e besoj. A pse po kapësh? A ke do një lojë tjetër? Po pse po kapësh me nderën e familjes teme? O, veç një sekond, veç një Pse? sekond. Hajde. A, jo, për sa i përket nderit të familjes tonë, Po, Të lutem kontrolloje mikrofonin. sa i po ka- përket po, hajde, nderit po, të familjes tonë, po. mos përmend familje, jena të fol Po, kjo është individ. nderi, kjo është O, nderi. individin atë fol, aja erë të Qa? mbrojti Po. ty zoja, shumë Po, edhe mirë. qa tha ajo? Erë të mbrojti. Po. Erë të mbrojti, Edhe çka çka tha? tha të ka mbrojt. Me një Edhe fjalë çka të tha? kallzu që të ka mbrojt. Po? Pikë. A tha u sqaru gjithçka? A i dëgju të ashtu apo jo? A i dëgju të ashtu? O, la, Dolce, erdh me të a i mbrojt. dëgju u sqaru gjithçka? O lej more këta se ti e tu fol me mu. O, prit, bro, O, ti erdh me se- të mbrojt ajo, ajo ty të Jo, mbrojt. jo, teje, Ajo Fal, u ka zgjidhur. jo, qa tha gruaja Ajo ime, u ka prej javës zgjidhur parë, nesh, erdh prej të javës parë mbrojti. thatë kanë punë e di të vërtetën, edhe di se e kam edhe telefonit tënd, edhe di të vërtetën. Ai ka thënë që e kam telefonit tënd, edhe di të vërtetën. Ti u dash me thonë, publiki dashtun. Po? Mu ma ka pranu familja jem. Qa? Gabimin që e kum bo se kitë Cili, bëjna fal, gabimin. cili gabimin? Që të gabimin që e Cilin? kum bo? Që dul këtë? Cili gabim? Ma ka Që pranu që të kjo, familja jem, kjo do me vështim ma ka mu, pranu do me familja vështim mu jem, që unë për me kum bo. më falni, E kum bo gabimin. Cilin? E kum bo. Pa be, një Familja fëmijë ma nuk ka është pranu gabim. kaq. E jo ti me ranën Jo, jo. tjetër me arsytu. Cilën me ranën? Është, kjo është no good. Jo lab, lab. Që shtë të vjen marrë, marrë? Për qa mu marrë marrë mu? Për qa mu Po marrë shka marrë mu? zotën turp. Mu për çka Turp marrë, kos. për çka? Valla turp. Për çka? Që ti e shku e ke shtu Çka? farën anej, marrë Ku? mu marrë mua? Unë e kam bo farën atje. Po. Unë e kam shku atje, po. Po, Qa është fara? Po, djallë, po. Ti e po, thu këtë, a po kënaqesh? Po, po A po kënaqsh na kënaqesh? jo, më çfarë të kënaqesh? A po kënaqesh? jo. Po thuj. A po thu ti ishe? Po thuj, kom Çka? bu gabim. Cili gabim? Ma ka pranu familja jem. Fal, cili ditën e gabim? mirë. Pa, a boll ka, a nuk ka boll shqiptare që me shku në me atje? O, ti mund është me thonë, o gabim, kum gabu. Ajo pse ndodh, me gabu kur ajo unë kam sa ndodh. bukura shqiptare me O, dash? Ajo ndodh, ti Me mos mos dash. muno tash Po ti me pse, thonë, mare? po, e dina që ka shqiptare shumë Qysh? bukura, po te ki edhe grunit, s'ki nevojë për shqiptare Po tjera. pse me pasu nevojë për tjetër? Kur e kam O, dy e ke- vlat ato që e mi din gabu, ti, që e kam dy ato e vlat din- bukurosha. Po, ato e din ti, o zotni, a e Po, vetë a e di familike, une? vetë A e di familike. une, më fal. O, vetë familike, Më fal, fotoja. A e di une? A e di une? Çka e din ti? A e di une është ose është? Unë. Po, ti e din 100%. Fal, a e di une? Po, ti Ti a e di? 100% e din. Ti, a e Edhe unë e di? di, A e po, garan, a e mos si? meno që- Më mos fal. meno që po e arsyton Më ranën fal, tënde o jashtë. s'kam nevojë të ti mu arsytu, as te publiku. Publiki mu, që ti, e ki pasur në 6 vjetë, unë kum dalë sken, kum fitu vetën e parë. Publiki më barë që 25 vjetë. A e në rregull? Ki pas edhe këtu rastin që ka gjyshën sërbe, po s'do të thotë që është keq. Gabim e ka rrit, O, ajo ka s'ka- ndodhur në atë kohë, janë Ej, martu. na nuk mujna me zgjedh gjyshet e Po, une, gjyshet e dëgjo- këtu. Dëgjo një sen, dëgjo një sen. Na përgjigjem për Dëgjo një gabimet sen, tona, o, jo për, dëgjo, e nderuara, për gjyshi gjysha dëgjo. që ka bo. Unë du me të thonë ma shumë se po, unë po të shoh që po do me dal praj, vëmendje me nejt ma shumë këtu, Me, me ty. histori Me teme. si historia? Po, me cilën? Vallohi jo. Po, po që, O, vallohi nëse jo. jo, Veç që e ti, vallai, inshallah, një ti prime din, para, zotin. një prime para, të dul ato raste, edhe ti Edhe? po qosh, tani pe bëm këtu UÇK, që kjo nuk lejohet. Po, unë kam qenë familje UÇK. O, që kjo, o, ti Unë jam këtë edhe- kena këtu dikon Po, UÇK. Pa jo, dhe krejt unë e kam kena. qenë vetë. Një ditë kam shku me ushtru, më ka Sabit Berisha, më ka thënë Ikse ma shumë ma e madhe pushka se ti. Edhe më ka çu deri deri fal. Me po ta tregoj datën maj 1998, maj në fshatin Drenoc. Ti në Big Brother nuk mundesh po. me hi me lujt me Çka? me këto këto çka i ke shkrujt. Me po që do të thonë asnjë UÇK. Krejt Kosova, krejt Shqipnia, krejt ku janë shqiptarë janë UÇK. O po ty nuk të lejohet që të mrana me lujt. A je tu Çka, unë po luj me UÇK, na? Me luj, o ti luj. Unë po luj me UÇK, na? Po, të eshti në luj. Të eshti në luj. O zot inshallah. Një prajm para të dul, ani ai Serbia ka ka thon, knena ti kishe përshkruar në UÇK. Jo, jo, s'lejohet kjo, kjo, këtu e ki gabimin ma të madhin ti. Ne jo. marrim, ne marrim edhe miell, miell, ma, marrim domethënë Kosova, marrin edhe prej Novi Sadit, marrin edhe shumë prej tjerëve. A kupton ti domethënë ku ku ke kundër edhe fal fal fal. Ku ke kundër edhe finesit që marrin do diku millin apo? Mos merr me milla. Po që ti je kundër atyre domethënë, çka ka lidhje? Nuk jena të fol për milla, jena të fol. Unë jam shumë, jena të fol për banën tonë. Unë Labinot Rexha. Për lojën tonë. Flej shumë rahat. A di pse? Sepse jam shumë rahat. E ti nëse don edhe një herë me marr vëmendje me këtë ngjarje, mhm. rregull vazhdo. Vazhdo. Jo, s'po du me marr vëmendje po ti tu marr, ti po do me marr vëmendje. Do të thotë ti ku ke, ti pas ke majt mu qirin, kur kom flajt me ato une. Po tash ke majt qirin, mos ma ke majt qirin. Kush pretendon se kush pretendon? Kjo. Jo, jo. Mori dul. Kush pretendon? Çka i dul? Kush ka dalë të thonë? Mesazhe që unë e kum shënu dhe gruaja jeme ka qitë i ka postu që s'është vërtet, edhe zonja ka dalë me video që unë... Ajo. Po a? Ajo. Patjetër. Okej. Gruaja jeme tani ka qitë mesazhe në telefonit tim që s'është e vërtet që i kena ndihmu shumë herë. Që ka thonë ajo? I ka thonë ajo gruas tënde. Patjetër. Gruaja vetë arsyetoi. Edhe unë kur kam bisedu ma herët. Kush ka thonë i pari që është fëmija jot? Media bre e kanë marrë? Media, media po. E kanë marrë, e kanë keqpërdorë. Po ka thonë ajo, ajo, ajo Serbia. Ka dalë me foton with family. Me këta dhe me fëmi. Ajo, më fal, ajo e ka postu, e ka bo tag, jo vetëm mu, motrës atij djalit. O nuk po ashtu në taga tjerë këto ty, o dëgjo pa ka me dalë tash, unë e kam, a di sa kam qef, A po më folë tjerë. Djem të tezës së të hallës. O, po vlen, kanë me dalë shumë sendet. Unë e kam dëshirë ai djali me dalë, edhe unë e ftoj publikisht Vesel Rexhën, edhe që ajo qysh pa tema, Stefania, Stefani, ju lutem, ju lutem me dalë edhe me një deklaratë, e kisha lutë edhe Big Brother, sepse produksioni është shumë i fortë. Edhe me marrë deklaratën, ju lutem që kjo çështje, kjo zonjë me informacion nga jashtë, është tu më lëndu çdo ditë, ju lutem se është çështje, është çështje e familjes time dhe deri dhe respekti dhe karriera ime. Ju lutem ta merrni një intervistë, ta merrni një përkthim, përkthyes, i cili e njeh gjuhën kroato serbo-kroate mirë. Ju lus, ju lus që të përfundon kjo edhe këta në të qesin pamuk se nuk kanë lojë tjetër. Besoj që shkojnë të premte se kanë ardhë vetëm mu reklamu teshat e veta dhe bukurinë që kanë, ishalla i shtohet pasuria e biznisi e që kanë atë për çka për çka kemi ardhur për çdo kush. Ju lutem, ju lus produksionin, ju lus produksionin, ju lus doni media që jeni shumë të po. fort. Kemi analista, kemi kemi tus, kemi gjitha me mm. diskutu drejt për drejt, me një përkthyes. Jo, jo, kjo është deklaratë shumë të mirë. Ju lus produksionin, ju lus edhe doni dhe gazetar që me marrë dikon përkthyes edhe Vesel Rexha e keni Facebook ose Shpresa Rexha ose në shkojnë në Rahovec prej spitalit e keni vetëm në në të thojnë ku ka Vesel Rexha shpijen në del baba e tij ose te xhamia Kadiri falet ai pesë vaktet ju lutem ose është nipi Bugari familjes Bugari ju lus që të merrni në të mshel kjo gojën një herë për gjithmonë kjo e motra mm, saj mm. se nuk kom pa më shtytëse mm. më Më përfitues, përfituese. Qa po me kamera? Nuk ka, unë po unë pe lus kamerën. Unë pe lus produksionin. Se unë e di shumë shumë që janë të fuqishëm, ekstrem. Mm. Në të marrin të lutem në deklaratë për Vesel Rexhës, a jam përfshirë unë diçka aty? A kam 1% unë diçka, vetëm që mu mu inshallah Zot do njerë më vret që ndihmoj, mm. se më ndihmoj për shpirtin tem, se mendoj për adinja tjetër edhe mendoj për familjen time. Mm. Ashtu që kam ndihmu shumë shtëpia që kam bo me shokët e mi, sepse nuk po du mi tregu emra e kështu kështu. Mm. Shumë shumë njerëz që kam striju prej qira që s'kam pas. Bukë shkreta se s'kam pa e ta. O, o, lo, I kam lo, bo. lo, la, I kam ndihmu edhe Shkodër ku ka qenë. Dole prej... Po, kam ndihmu edhe dole prej- tërmetin e këtu. Ju lus, prej ju lus, ju Shkupit lus, ju në lus, Shkodër. qaq. Dole Ju lus. prej Shkupit në Shkodër, Lus, o qaq. lus si- Do më thënë se Ne, nuk mos- po më lënë rahat, mos bë tu ma këtu. akuzu ende për çështjen e Mos asaj. bë filma, Nuk Ole, kanë po, ditë e natë zotën. ku qomë kjo Ole, zonjusha. mos bë filma. Pa, do më thënë kjo zonjusha me diplom, gazetare pa diplom, fal, pa diplom, gazetare, hetuese pa diplom, Apo ofendon? Fal. Pa nuk po di, apo sheh që po ofendon. A di çfarë do të thënë ti? Bëj debat, fol. A di çfarë do të thënë me thënë dikush? Kjo nuk din me A di çka do të thënë? A di çka do të thënë dikush me thënë? Ofendon, ofendon, Me thënë dikush. Po s'kqyr. A di çka do të thënë me thënë dikush? Dikush. A di çka do të thënë dikush me S'din me një as në rol, a pse që del pirulit me një me të qit Media, munanu më jam lu na i farë Jo, nuk ka nevojë. Vetëm ne ta marrin, ne ta marrin një deklarat për saj. Ju lus, ju lus produksionin edhe lus edhe media. Një deklarat zyrtare për zonjushës, ta zonjës. Po mos ofendo. Ranin që ke bo nuk të më Jo, këta vetëm po kapin familjen time. O ty, ty, le familjen Non stop, ki bo farën, ki lon farën me sërbë. Ti s'po kupton farën, s'pjegojeve? Po, e kuptova pastaj. A di çka do të thënë kjo ajo? Për gruan time, ej. A di çka do të thënë për dy fëmijët e mi? E pash unë këtë, po unë s'jam askur nuk e gjudikoj dot këtë gjë. Ta nuk kanë nuk kanë lojë diçka tjetër, vetëm u kap të nderi familjes time. Edhe të nderi im. Po nuk mundesh me kap 25 vjet karrierën time, o e ti çik. Sa çarap, ti çarap pas ki ndru sa këngë kam une. Ti s'ke. Bravo të kofti Po, për bravo, qash. muzikën, bravo të kofti, Po, nuk jam edhe ofenduese, për bravo. njerëzillokun. More bravo për Njerëzillokun. muzikën. Sa i A përket kupton ajo? njerëzillokut, largohe për muzikën, bravo. Unë jam ke edhe bo njeri, pa, edhe i nder kong. kam, edhe respekt. Unë lumi ti, unë A s'kam kupton? mundësi me Nëna bo ime kong sa ti. kënaqet me emrin tem. O bravo. Motra ime kënaqet me emrin tem. Bravo, bravo, Gruaja me ime qa- kënaqet me emrin Bravo tim. të kofti. Me qenë gruaja ime kish kish ik moti. Kisha bë kështu. Hajde për mas. Jo, jo, po ta them. Mos Edhe më hajde marre për qoftë. mas. Mos më Marre hajde- qoftë. Mu mos më hajde për Marre mas. qoftë. Për mas mos më Marre hajde. qoftë. Unë e Mu pres për mas mos më zyrtarisht. hajde. Mu Unë për pres mas mos më zyrtarisht. hajde. Unë pres, Ti unë zyrtarisht, jo, ti unë ta vi pres ku të dush. Tash dul, kudo qa që shkosh të- vi unë. qa të Qa? dul? Kudo që shkosh vi unë. Qaq. A kupton ajo? Mos u bo, mos e trego Mos më hajde për vetëm. mas, Mos më hajde Mos mu u për mas, trego ik. zonja e mirë Ik, ik, kur ti e ik. di që si e zonja e mirë. Ik, ik, ik. Kupton? Ik. Mos e prek derën e familjes teme. Të lutem. Unë e fare nuk bëj me sërb. Ja, Nëse po. ty, nëse ti, E pom, ti e çka pom, ke e dikon, pom. unë s'di, pasha zotës, po të ofendoj. Thoj se tash, mos më thu që ki bo fare me sërb, po don me do, po don me debatu, ka po me lojtar të cilën mendon. O, Mos ti u kap me zotri, mu. të dul ato më Po, në ty, ti, a, A u sqaru gjithçka? Po të dul. A u sqaru gjithçka? Po të dul. A s'ke doni Pa diçka sqarimi, tjetër, doni more, ka ajo. me kriju doni debat, Sqarim doni ka ajo, ajo bashkëbisedim. goja të mbrojti, A ty vetëm me këto faleminderit, tu ka kap thuj me me kap derën, a di që kam fëmijë jashtë. A di që kam familje jashtë. Po, A di edhe që një- kam një edhe gjyshe një të ekstra dek, dul. një gjysh të Edhe dek. një ekstra A di që kam do agjallar, a kam da dajallar. Ti, ha ha. Vënë Edhe do një tatu ekstra këtu se dul. duken bukur shumë. Edhe një Po. ekstra dul, një fëmijë. Qysh? Edhe një Me fëmijë kon? ekstra. Me pas, unë e kisha qenë shumë i lumtur, po s'kam i shkreti. Po sa që një qik kisha pas, o, isha kon me i lumtur botë. Ane. A ndëroj me pas. E bën ajo. Edhe çdo kush që ka nuk është e keq, se se fëmia nuk ka faj. Fëmia është i Zotit. Absolut. A kupton? Ti- Ama nuk ti kam. e pranove, Pa bre. nuk kam, po si me pranu diçka që s'është? Po, po, A ta duhet me pranoj? pranu. A po të kënaqë shpirti me të pranu? Pranoje. Thu jo, A ta pranoj? e kum bo. A ta pranoj? Jo, ma pranu familja. A ta pranoj? Kaq. A ta pranoj? Jo, ti- A të kënaqë shpirti? Po. Që për ty po. Se më Për ty. nuk ma kënaq Pa nuk shpirti, është e mu me vërtet. pranu. A kupton Se ti ajo? me- se ti Unë ma e kënaq lus shpirti, produksionin, mu me pranu. edhe do një gazetar, ne ta marrë intervista asaj zonjës, po dhe Veselit, edhe tregojnë historikun e tyre, edhe inshallah të mbyllet goja e ty. Ajo zonja ta, Qaq. ta kish postu foton, Po qysh? foto është, o ti e ndershme, o e nderume, o e respektume, e privilegjume, Zotit run inshallah. Po, mos ndam, fol bre tamam dil tim, pa jo, që, dil me unë ta respektume, them, të bume, unë ta respektume. them që jo Veç vetëm fol, unë që dil kam tim. vizitu, po kemi qenë shumë familjar të tanë për mi ndimu, edhe mi, mi përkra, me bo foto, me përkra, pa tjetër, se s'është, a, a dalushme është me bo Gjithë foto? familja. Po pse jo? Ja, pse ka Sepse thonë- për çka kësaj me pranu ai, se se pranoi kjo ai. E tani ti shkove me dalë në foto. Njeri ka ndiku ja ka thonë 100 euro, për ata ajo ka thonë të dua me mesazh. Të Po, dua, kush ka thonë? Mesazhet që dolën- Jo, unë i them shumë herë, jo, çdo kujt të them të Të dua. dua, të Jo, unë, dua. familja e ti. Kishin Po vazhdu qyre, hala me kam sopa qyre, unë e të di, dua. unë e di që e ke rrezik edhe me najtu. Jo, unë e di edhe 2-3 javë, 2 javë ani. Unë e di që po Hajde, do ti flasim vëmendje, për këta gjë. dy, më fal, të lutem. Vëmendje për ti e s'du, më thonë s'du debate me ty. Po i ki pas sa dush vëmendje. Ti aty ku i tregoj njerëzillëk kurse s'ke njerëzillëk. Ti tregoj kur ta të kum qit me kaq, s'du debate diçka për bereqet. Jo, jo, me shtime kot ka shti Gerta. Vallahi jo. zotin, zotin. Është turp marre. Kësaj i thoshe marre, jo mu. Ti the Hygertës marre, jo mu. Marre do të me të the. Jo, unë s'e shoh. Jo, jo. Kur se ka thënë, mos ma Kur s'i kam thënë marre. Lab. Kur s'i kam thënë, as unë unë asnjë asnjë moment s'kam thonë që e bën ushqimin e keq. Ja, pas të ke thënë. As Hygerta s'ka thonë. Ta qita me kaj dje.